arsimi para-universitar do ta ketë të detyruar të këndoj çdo të hënë himnin e flamurit në shkolla. Vendimi i Ministrisë së Arsimit që mban firmën e ish-ministrit Myqërem Tafaj është publikuar dje në fletoren zyrtare. Mëtej, ky urdhër i detyron të gjitha shkollat e vendit që në ambientet e tyre të kenë flamurin kombëtar. Në ndryshim me traditën e krijuar në të cilën të gjithë nxënësit e këndonin në kor himnin, tani ato do ta dëgjojnë në sfond nga qendra e zërit me volum të lartë. Pritet që gjatë ekspozimit të himnit çdo të hënë, nxënësit të mësojnë të gjitha strofat e tij dhe jo ta njohin vetëm nëpërmjet mësuesve të tyre. Edhe në vitin 2005, ministri i Arsimit Gens Polo ndërmori të njëjtën nismë, por që nuk gjeti zbatim nga drejtoritë e shkollave.